Miqtë e mi, mirëdita dhe mirë se erdhën në transmetimin ton të drejt për drejt. Ju përshëndes nga studio emisionit me zemër të hapur, ku ditën e sotme do të flasim për konfliktet brenda një familje nga Sukthi i Durrësit. Është një gjyshe në kërkim të mbesës dyvjeçare. Për të gjitha këto do të flasim vetëm pas pak nga një lidhje e drejt për drejt që do kemi me zonjën 52-vjeçare në kërkim të mbesës. Kush kanë qenë konfliktet brenda kësaj familje, do të na njohë zonja vetëm pas pak, më njëherë pas materialit të prezantuar nga kolegja ime Anila Akmataj. Historia që do të trajtojë ditën e sotme e ka zënë fillim vite më parë kur pikërisht djali 52-vjeçares do të martohej dhe do të krijonte familje. 52-vjeçaria rrëfeu për redaksinë e emisionit se nusja e djalit nuk ishte një marrëdhënie të mirë me vetë djalin, por as me vetë vjerën. Ai rrëfen se edhe pse djali u martua, ai vazhdonte të ishte një burrë dhe grua për familjen. Njerëzit e saj e morën me forcë, shprehet ajo. Dhe as fëmijë nuk ja lejon djalit që ta takoj apo shohi. 52-vjeçaria rrëfeu se edhe jeta e saj në shtëpinë e origjinës ka qenë mes dhunës pasi krushku dhunonte bashorten, thot ajo. Ndiqni emisionin. Mbas këtij materiali jemi rikthyer në studio për ta prekur më nga afër këtë histori. Vetëm pas pak do lidhem me Sukthin, aty ku ndodhet zonja 52 vjeçare. Me mua në studio do të jetë avokatja zonja Teuta Shkëmbi. Përshëndetje zonjë, mirë se erdhët. Në krahun tënd Miranda Rira, sociologa jon, pedagoge e sociologjisë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Do të flasim për konfliktet brenda familjes shqiptare, por njëkohësisht edhe për mosmarrveshjen e dy partnerëve apo ish partnerëve që në momentin që kërkojnë zgjidhjen e martesës përdorin si pronë fëmijët e tyre dhe përgjegjësia pasaj e këtyre prindërve dhe konfliktet e tyre kalojnë pikërisht tek fëmijët. Po bëhet fjalë për një fëmijë vetëm 2 vjeçë, është vajzë, gjyshja e së cilës do të jetë me ne në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Përshëndetje zonjë. Përshëndetje, si jeni? Në radhë urime për emisionin tuaj të mrekullueshëm. Faleminderit. Që boni bisedë hallet dhe vujtjet e njerëzve. Jepni një rrugë zgjidhje. Në fakt, unë ju falenderoj për besimin që i keni dhënë këtij emisioni në kaq vite, por do doja të ndaloja tek historia juaj personale. Dikur një teleshikuese shumë e rregullt dhe këtij emisioni asnjëherë nuk ta kishte marrë mendja që do vinte një ditë që do bëheshe personazh i këtij emisioni, edhe pse ke zgjedhur të jesh në anonimat të plot, pa emër, pa asgjë, pa figurë, dhe do doja të dija pse kjo zgjedhje nga ana juaj. Me të thënë drejten, këtë zgjedhje jam duke e bërë më shumë se jam e pambrojtur. E para. E pambrojtur në çkuptim, zonjë, në çkuptim. Jam e pambrojtur dhe sikur nuk po shikoj zyrat e shtetit të jenë përgjegjësi dhe ndihmë plot e njerëzve. Mirë. Unë faktikisht. Po. Jam shumë e lodhur dhe shumë e stresume me situatën që unë kam pas ngjuar dikur për tjerë, por erdi dita që dhe unë dhe po e provoj vetë. Po. Dhe mos e provoft kërkush, kem besat, kem ipat. Po. Kam vetëm një djalë, po. Shumë kohë, kam vujtur derisa e kam rritë këtë fëmin tim. Jemi të dy të smur, jemi të dy invalida, po? Jetoj me sakrificë, me forcat vetë tonat më shumë. E martova këtë djalë dhe mendova se do rehatohem. Po, por ishte ju keni vetëm këtë djalë apo keni edhe fëmijë të tjerë, zonjë? Urdhëro? Keni vetëm këtë djalë apo keni edhe fëmijë të tjerë? Vetëm këtë djalë kam. Vetëm këtë djalë kam. Po, dhe jeni të dy burrë grua invalid. Invalid. Po, edhe sa vjeç është djali aktualisht? Se unë nuk kam bërë fëmijë tjetër. Kjo të arsyeja që nuk kam bërë fëmijë tjetër, se kemi ka burrin e smur invalid më shumë, se unë jam pak a shumë pak e fortë, dhe për këtë arsyeje unë kam vetëm një djalë. Dhe këtë djalin e martova me sakrifica. Sa vjeç është djali, zonjë? Djali është 34 vjeç. 34 vjeç, kur thua e martova me sakrifica, çfarë do të thotë? Si është bërë martesa e djalit tuaj? Me mblesëri, me dashuri? Po,
Martesa djalit ti, me thënë drejtën, si çdo prind, ka merakun e fëmis, me këtë kohë që ka ardhë, nuk ke shumë besim se çfarë merr. Dhe punonte me një punë kjo goca, po? Dhe djali me një punë tjetër në për këto fabrika. Po? Jo që është mia im, po? Po djali im nuk pin alkohol, nuk pin duhan, nuk merret me shoqëri të keqe, edhe atë rrugë që e merr në punë, vjen ma dorëzon në shtëpi, me fjalë, me pak fjalë, është i rregullt, jam mundu me majt të rregullt fëmin tim, në moshën 33 vjeç. Vetëm me ardhmë me pyet në këtu ku rri, kush është filani, dhe ta japin informacionin se çfarë djali un kam rritur. Edhe se kam qenë me situata të vështira, e ka jam mundu ta mbaj në kontroll. Qartë. Po? Dhe më dëgjoj? Po, ju dëgjoj, zonjë, shumë mirë. U bo se bep një puntore bashkë me ke ajo nusje dhe i thot, kam këte djalin, njof të djalin, dhe ti po më duke shë mirë, a mund të njifeni? Po. Ishte fati i risku djalit tim. Qartë. Nuk pyta shumë, atë ndrejtën gabimi është që nuk pyta, po ishte shkrujt fati djalit. Shkova te miku dhe u prezentu. Në fillim, na u dukën njerëz të mirë. Po. Si që janë vetë fukara, edhe ai fukara, po thashë se po merrem i vesh. Edhe ata nga zona juaj, diku rreth e rrotull jush. Po, po, afër këtu, ku rri unë është afër ai. Po, po, qartë. Është afër ai. Po. Edhe, me të drejtën unë, në atë kohë isha e goditur nga tërmeti. Po, sa vjeqe ishte vajza? Vajza është ashti është 24, goca ishte 23, diku 22, kështu ishte. Atëherë me një diferencë të madhe moshe me djalin tuaj, duhet thënë. 24. Po, po, e madhe me ashtu, por ajo pranoi se e mori informacionin e shtëpisë time, me familjes time dhe djalit tim, po? Dhe pranoi. Pra, ata pyetën, ju nuk pyetët? Jo, nuk pyta, fare, me thënë drejtë nuk pyta, se po? Nga, me të njofun pak, shumë pak, thash do jetë njështë të mirë, dhe nuk pyta, me thënë drejtë, nuk pyta. Ato pyte, normal që pyten, u interesun shumë mirë, edhe pranun që me dhe në gocën. Po. Gjatë të fejesës që këto ka nejtë, 2 vjetë, me thënë drejtën, sikur nuk po shkoni gjonat si duhet, sikur për ja uvesha me zorë, po nuk e kuptoja se ku ishte defekti, ku unë kisha gabu. Po. Erdi momenti, java fundit e martesës, po. Ku kuptova se kjo familja ku unë e mora këtë gocë, nuk ishte familje për mik. Si e kuptove këtë gjë? Si e kuptove? E kuptova se kur bohesh për mik, miku duhet shkoj të miku, duhet të respektoj, duhet të hynë, të dalit, se fëmit vërtet po i lidhim, i bashkojmë. O mrapa ka dhe probleme, të mira, të qijat. Mi po ky si mik nuk reagon të asë njëherë. Vetëm unë. Qartë, pra, ju si pas traditës frekuentoheshit, shkonit në shtëpinë e mikut, ndërsa mikut tek ju nuk vinte po thuaj se asnjëherë. Po nuk ka rëndësi jo, jo, këto se si shkojnë dy familjet. Atëherë, do doja të dija si ishte marrëdhënia e të rinjve, të përfitojmë nga koha televizive se unë e di që historia është shumë e gjatë. Edhe pse ka pak vite që ka jetuar çifti i të rinjve midis njëri tjetrit dhe fëmia është 2 vjeç, e rëndësishme është që ti sot je në kërkim të mbesës tënde. Le të ndalojmë pak këtu. Si ishte marrëdhënia e të rinjve? Dy tritu u morën i bëra dasmën. Jo, o flasë gjatë kohës që miku nuk vinte në shtëpin tuaj dhe ju kërkoni jo, jo, të tradita të hynit dhe të dilnit. Pra, çifti si shkonte me njëri tjetrin? Ishte tipi ftoft. Kur e mora gocën, unë nusën e gocën ati, pun 2 muaj dhe këshu i qëlloj i fes baramliku. Po? Edhe tash po hanim brekën, se unë kisha njërës tjerë këtu të shpis, po? Dhe po shkonim, si mas traditës. Po? A i, me thënë drejtën, pin, është alkoholist. Po? Më shumë pin ke shpësia, po dhe pak ke lokalet aty apër, po për mua është alkoholist. E ngren telefonin djalit tim edhe i thot, më mungon goca këtu, thot.
dhe djali i përgjigjet, mos u mërzit tot se neve kam gjajnë dhe dajat për drejt, dhe do vim në atje, dhe do t'a lejnë kocën atje. Vajza ishte fejuar në atë ko? A i pi, jo e kisha martuar, po e kisha martuar, dhe ishte bajrami i parë, që ndoshta ajo ishte nuse në familjen tënde, po, dhe ju po festonit, si që ka tradita, po, edhe për ditën e bajramit, që familje shqiptare festojnë në shtëpi, a i kërkon të të bijën në shtëpinë e ti? Po, çfarë ndodhi? Ai thonte më mungon goca ime. Mm-hmm. Edhe me nga një telefon me djalin tim, përgjigjet mm-hmm. shumë ashpër, shumë thyes, me fjalor, dhe djali ngel shtanget, mm-hmm. që e roj dyket me këto sharjet, me këto ofendimet, me këto mm-hmm. gjonat, mi po ky filloj po i njëjti avazë dhe kur e mori i gocën edhe po i njëjti avazë ky filloj me këto ofendime. Po vet vajza, si e përthente këtë sillin e babait, zonjë. Të lutem, ta bëjmë pyetje përgjigje për të përfituar nga koha televizive se nuk kemi kohë pafund. Vet vajza, si ju përgjigj sjelljes së babait të saj? Ishte dakord, ishte kundër? Nusja, si ju përgjigj sjelljes së babait? Me pak fjalë, me pak fjalë vajzën unë kam studiu me këto fjalë. Jo vetëm kjo që kam arrun, por edhe fëmi tjerë që janë mrena, janë në komand në nurdhër të këti prindri, që çfar të flitet mrena jashtë nuk duhet të njohën a janë gjallë apo vdekë. Qartë, po? Dhe kjo imja sot që më ka iku nga shpia, kanë ardhë me forcë, kanë tregu forcë, jati, nëna dhe e motra. Mirë, për para se dalim edhe tek finalizimi asaj, çfarë ka ndodhur në familjen tuaj që nusën e djalit kanë ardhur dhe ka marrë me forcë, ti ke shumë detaje të tjera për treguar edhe në lidhje me nusën, por edhe në lidhje me familjen e saj. Pra, incidenti i parë ka ndodhur pikërisht ditën e bajramit, ku krushku juaj kërkonte vajzën edhe pse e kishte të martuar, kërkonte ta kishte në drekën e tij si bajrami i parë. Por edhe ju dëshironi të kishit djalin tuaj si bajrami i parë që i gjeti çiftin të martuar, si pas traditave dhe zakoneve. Nuk e di se si është ka përcyer ky incident, djali të paktën është ndjerë i ofenduar, por më pas ka shkuar së bashku me bashorten tek shtëpia e vjerrit dhe si e ka mirëpritur vjerri. Çfarë i ka thënë? Këtu do të rregoj pak lutem. Djali ia dha telefonin nusës dhe i tha, "Përgjigju babitat, se shiko qarë po fletë, qarë po bërtet." Ajo e mori telefonin dhe shkoj ke dhoma vetë dhe filloj duke qarë me të madhe. Edhe i tha, edhe këtu nuk po më lenë rahat, tha. Atëheret, unë u trondita me thënë drejten, edhe se nuk e kisha fëmin tim, po u trondita se thash, me ato që unë kam studiu gjatë rjesës, kjo ka qene kërsenume, dhunume, mrena, shumë hale do të ketë pas, edhe ja marë telefonin nga dora unë, edhe i përgjigje mund mikut. Atëheret a i direkt që të sohet me mua, se nuk kujtojnë, se unë nuk i kisha në gjuhë këto debatet. Pra, ju vetë kishit zbuluar që brënda familjes së Krushkut, për shkak edhe të alkoholizimit që ju thatë, aty ka pasur probleme brënda asaj familje, por që nuk dilin jashtë asaj dere. E thatë pak më përpara. Ja, nuk dilin asnjëherë. Çfarë probleme ka pasur brënda asaj familje? Të lutem, ta bëjmë pyetje përgjigje, po ja u them për të disatën herë për të përfituar dhe për ta thënë historinë e plot. Thash, janë shumë pak vite të jetuara nusja tek juve, por ka shumë problematik brënda. Atëherë, le të ndalojmë pak e ky moment. Çfarë zbulove ti, e dashur? Që brënda asaj familje çfarë ka pasur? Dhe ajo familje nuk kishte marrëveshje me familjarët e vet të tjerë. Të gjithë kishin nga një opinion jo të mirë për te. Sa që të gjithë më kanë thënë, si e bëre ti mi këte? Do jesh shumë e fortë përballosh me këte. Po çka ka pasur brënda familjes që nuk dilte jashtë? Ka pasur dhunë? Ka pasur probleme të tjera? Një diçka që nuk i heste shumë muhabeti, ai mendoj se do diste. Unë kam një fakt më shumë në dorë. Kush është ky fakt? Kur ka ikur goca ndoshta, ai është konfliktu me gruan e vetë. Po, për çfarë shkaku? Dhe do i ketë gjujtur gruzë vetë, dhe gruja vetë ishte nëzirë syri. Po? Nuk shkonte dot në punë. Qartë.
me të bien e diskutoj dhe unë i dhash ndihmë në përmjet një doktoreshe për një mjekim. Pra, ti thua që Krushka ka qenë i dhunuar nga Krushku. Atëherë, ti thua që Krushka ka qenë e dhunuar. E pohoj këtë gjë? Jo, ajo nuk e nxirrte, nuk guxonte me nxirr as i gjysë fjale. Për te i bashkëshortes, ti mendon se ky person dhunon edhe fëmijët e ti? Pa tjetër, them se pa tjetër. Madje rrezikuar është edhe mbesa jote, sepse nusja e djalit ka ikur nga shtëpia. Po. Mbasi lindi mbesa juaj, çfarë ndodhi me nusën e djalit dhe pse ndryshoi sjellja ajo? Nusja e djalit, me thënë drejtën, nuk i dhe i faj, se kjo ajo familja që shrit ajo nuk ka marrë ngrohtësinë e familjes vetë që duhet. Që e vogël. Dhe po atë dhun, po atë ftoftësi, ma ka kriju dhe ke fëmija vogël. Po? Kur ka lindur goca, goca më ka lindur, pa lindur akoma, me të në tretën, po? Fëmija ishte shumë mirë, fëmija filloj duke u dopsu. Si gjitho shtatë zani që kanë, mund kalojnë të në stres. Kjo i ka kishte dy fishin e stresit, se familjarët e vetë nuk i vinin asnjëherë në shtëpi si gjithë tjerët. Jam pra, betuluar. Ajo nuk vizitohej në shtëpinë e burrit nga familjarët e saj dhe kjo kishte një stres të shtuar, thoni juve. A e ke diskutuar ndonjëherë me nusën e djalit pse nuk i vinin familjarët e saj për ta vizituar? Me nusën e kam diskutuar, po. Po? Po. E kam diskutuar me nusën, sa kam marrë rrugën dhe kam shku ke miku, edhe i kam kërku, unë si mikësh, i kam lutje, i kam thënë të lutem, hajtë afër fëmijës tuaj, fëmija kalon në stres e jetja, po po dëmton edhe mbesën time që kanë barkë që është 7 mujshe, 8 mujshe. Ato e morën që shakrake dhe miku i thotë miqeshës, mos i jep shumë përgjigje, po? Fluturo komari, fluturo. Po? Atëherët, unë i thashtë miru pafshim, se mua nuk më shqip një moke kjo derë, se nuk po marrë një komunikim, nuk që e ketë miqë për të jetu e për të ndarë një halë, një të mi, një të keqbash, unë nuk vi moke të mbanesë. Mirë, të të bëjë një pyetje, a ke arritur ti të flasësh me nusën e djalit dhe të ka pohuar ajo që ndoshtë ambitë është ushtruar dhunë? Nuk fletë kur gjallë, me vra, me pushkatu, me pushkatu. Ja, po sjellja e saj në momentin që lindi me të voglën, si ishte? Në momentin që ajo lindi dhe u bë vetë nën, si ishte sjellja e saj me besën? Momenti, një gjoj e pak dhe mund ta një gjojnë dhe shumë të tjerë që ka shu si puna kësaj. Po. E qova me lindë në spital, po? Në Durrës. Atje lindi në spital, me thonë drejten, aji kryeministri thot, po t'jap 400.000 lek për fmi, pa tje 400 edhe më shumë mua më ka shku, se doktorat në rrata nuk leshin me marë frim, doshin lekët, se zbon. Mua më ka kap një doktor për krau dhe nuk më lente dhe sa t'jep shal lekët. Upton? Kërt. Me gjithate, e kalova këtë situatë atje. Po? Kur unë njoftova mikun, e njoftova, edhe se nuk kisha, nuk di që e njoftova. Ka lindur vajza. Po? Jemi në Finlandën, urdhëro të vish. Ato erdhen, unë i leja me thënë drejtë nusës telefonin gjithmonë që të merreshin vesh ose një halli i gjohë. Ato kishin komunikime të bien e vetë tinas. Po? Dhe ajo i jepte informacionin se ku ishte, që ka ati qyshte. Unë e djali të i prit në rrugë tjetër që t'i takonim të qonim, ato kishin hyrë ke fëmija dhe kishin zbrit poshtë. Atje unë kisha lënë një valigje me roba. Se bebja sa e valigjes, më merë Krushka në telefon dhe më thotë, u jetot, hajde mere valigjen, thotë, se unë e do ikim. Atëre të unë takohem ato, ja purimin, se dhe ato e kanë besën e vetë, dhe në nësaj më thotë, i thotë djalit, a i kënë zirë në gosën në foto? Thashtë një gjo, sa ka hapë sytësh, që shkjo foto i thashtë? Tha mua nuk më intereson të fare, tha funja, tha se është e djalitata, nuk më intereson fare, tha.
E atëherë ti tashun, qofse s'të intereson, pse e kërkoni tashun për foto? Mirë, unë do doja të dija në gjithë të histori pse marrëdhënia midis krujshëve ishte kaq e tensionuar, po si ka qenë marrëdhënia e çiftit, por sidomos e djalit tënd, do doja një mendim të ti të përcjell nëpërmjet jush në këtë studio, por fillimisht zonjë do të ndjekim një hapësirë të parë publicitare dhe do rikthehemi më njëherë me të tjera detaje të kësaj historie. Faleminderit. Mbas hapësirës së parë publicitare jemi drejt për së drejti në studio në emisionit me zemër të hapur dhe lidhemi me zonjën 52 vjeçare nga Sukthi i Durrësit. Zonjë, më dëgjon? Po, të dëgjoj. Po. Atëherë jemi në momentin kur mbesa juaj 2 vjeçë aktualisht kishte lindur. Sjellja e nusës së djalit ishte problematike me të bijën, thoni ju, por njëkohësisht edhe një marrëdhënie tensionuar me krushjet. Po. A mund të më thuash pak pozicionin e djalit tuaj, se ju keni marrë përsi për të tregoni rolin tuaj si vjerë dhe si gjyshe, po djali juaj ku është në gjithë të histori, si ishte marrëdhënia me bashorten e ti? Doja të tregoja dhe diçka më kryesore, në fakt ke spitali, në 90, më dëgjon të lutem? Po. Në 90, bashkë me familjarët e tjerë, erdhën lart ke spitali dhe e kanë bërë nusën 2 orë duke qarë, se nusja i kërkoj në nëzvet që të vinte dhe ajo aty një ditë, si që vishin gjithë në natë tjera. Po? Dhe ajo i tha këtë fjalë, tha ti e njëf babajnë të në tha. Se i tha ajo që unë nuk bohem urë kalimi për mua. Po? I tha jo, jo për këtë, ti hajde për mua që më ke fëmi, si që vinë gjithë nënat e tjera, hajde dhe ti ndroje një ditë këtë rriti me mua këtu, se unë jam goca jote. Po? Ajo i tha, urë kalimi, unë nuk bohem për këtë, po ti e njëtë babajnë tënë. Aty unë kuptova që prap diçka nuk shkon. Ishte dhe, për para incidentit të nëzirjes syrit të kësaj zonjës? Sa kishte lindur fëmija, sa kishte lindur fëmija, një dit ishte. Okay, një dit, po? Një dit. Dhe orë nusën ma ka bërë duke qarë në spital, le mora nusën e sola në shpi, edhe në familjarët e kërkova, do shkoja në polici me të ndrejtën se nuk do zgjidhja do të ata, mora një dajt atyre, një mirë kuptimi vogël, po ato nuk prap nuk ishtë, nuk u zgjedh problemi, pse e kishin këte, pse nuk hyshin, nuk e kam kuptu akoma pse. Donin me pak fjalë komandonin, tishin të lirshëm, nusja të merte të djalin dhe dilte shpi me qera, bënte komanda, vish, ku di gjohë, nuk e kuptoj pare se ku e kishin arsyen. Djalin me të ndrejtën, marrëdhënia me djalin me atë, ishin shumë mirë njëri me tjetrin. Jeni të sigurt zonjë se nusja bashkë me mbesën janë larguar nga shtëpia juaj, sa muaj ka? Ka 8 muaj. Ka 8 muaj. Me një shtatorm ka ikur, 8 muaj ka. Me një shtator ka ikur? Me një shtator më ka ikur nga shtëpia. Qartë. Dhe djali e ndimonte jashmase. Unë e ndimoja jashmase. Kur thua djali e ndimonte, çfarë bënte djali juaj për ta ndihmuar bashorten e tij në rritjen e vajzës së tyre? Komplet punët e shtëpisë, dhe se shkonte në punë, dhe se kur ishte në shtëpi, të gjitha punët e shtëpisë i bonte. Merte fëmin, e ndronte, i lante biberonat, e vente në gjumë, sa jo ishte shumë acarume me gjendjen, me situatën që familjarët e vetë nuk hyni, nuk dilin, në fakt. Ishte gjendja e familjarëve, apo mos mendonë se mund të ketë kaluar atë depresionin postpartum që kalon një pjesë e mirë e grave dhe vajzave kur lindin? Pa tjetër, them se dhe atë e ka kalua jo se ishte shumë e ftoftë. Nuk i qeshte njëherë fytyra, nuk i qeshte fytyra. Fëmin, po në sjellje me ju, me vjerrin dhe me vjerrën si ishte, për te ise me burrin e saj? Me mua ishte shumë mirë, me vjerrin, me thënë drejtën, me burrin tim, ishte momente mirë, ishte momente që u kapshin. Po djali juaj, ndje i pak naqur nga sjellja e bashkëshortes së ti? Ja, me të ndrejten, por e kam ka përcyty, se thash kjo është e re, do mësohet, do bëhet. Gjithmoni kam... Jo, a i ishte i pak nashur, djali juaj. Djali juaj, a i ishte i pak nashur. Djali me të ndrejten, shumë i pak nashur është, e njojta shimra, pa që i tregon me detaje, shumë me detaje.
sa që ajo arrinte e kapte të rihishte prej bluze fëmin. Kur nuk i shkonte ujti në vaj diçka që donte ajo medal, medal ose me i gjojë, ku di gjojë budalliqet e saj, ajo u thënë që t'ju vërsulte djali, ju vërsulte ajo djalit. Dhe në momentin kur unë vija, rrishin sikur s'kishte ndodhur asgjë. Mirë, ndalojmë zonjë, ndalojmë pak tek largimi i nusës bashkë me mbesën me datën 1 shtator. Ju thoni që kanë qenë familjarët e saj që kanë marrë me dhunë dhe vazhdojnë e mbajnë akoma me dhunë edhe sot. Pse e mendoni këtë? Çfarë ka ndodhur me 1 shtator dhe dalim edhe tek mendimi tjetër? Me 1 shtator un ka marrë në shtëpi se isha duke marrë pensionet dhe i thash, me thënë drejtën, kishim konflikt mes nusja dhe djerri. Po un kapshin kokë, ku un nuk i isha në prezent. Se ajo çfarë bonte? E lidhte fëmijën karrocë dhe e mante para televizorit derisa të mbaronte telenovela e fundit. Nuk lëviste. Këtë bashorti im i bërtiste, jo i bërtiste, kështu po i thoshte që se qanë fëmija, që o bëj një punë, që o bëj këte, që o bëj atë, mi fjallë që ajo 20 sahati rrinte nuk donte t'ja dinte se i bote vjera të gjitha, kur vinte. Ose kur i thoja për një punë, i thoja vetëm e thënëme që t'a bote një punë. Edhe kur e bonte shumë avasht, shumë avasht. Dhe pastaj filloj duke e nxjerr një fjalor të pist në përmet bashkëshortit, edhe ky është i smur, fakt, edhe ky më ka faj. Dhe unë ja kur e kam marrë si nuse, ja kam bërë qartë që unë kam një të smur në shtëpi, po ti do shikosh jetën tate me burrin tatë, me fëmijë nesër, do shikosh jetën tatë. Sa ti jem prezent, do të ndihmoj. Dhe atë kam bërë. Dhe do të bëj deri në pikën e fundit, deri sa ti shoh të lumtur, deri sa të rritet një çik ajo fëmijë, unë jam shumë në siklet. Edhe pse më thonë që ti nuk je askushi, ti djali nëpërmjet djalit, po e shikove e po mirë, po se shikove e s'ke drejta të fare. Beson se jam duke qarë gjithë ditën me fotografit në përshpi me robat e asaj. A mund të ndalojmë pak tek data 1 shtator si kanë mbritur familjarët e saj për ta marrë nga familja juaj, të lutem? Po, familjarët e saj, data 30 sa ishte shtator 31, i thot djalit kjo duat shkoj ke një familje, po këtu. I thash çka kërkon atje? Donte me domosdoshmë e kishte shoqe pune, kolege pune, po të shkoi ta patjetër. Djali e merre çon darkët, kur ajo kishte lënë takim po për të nesmit prap. Arsyeja e mora vesh mrapa, që donte të dinte për të motrën, që ishte në një lidhje ke një miku atyre dhe pse nuk u bë lidhja. Dhe kjo do jepte përgjigje me telefon familjarëve të vet. Kupton? Kjo ishte arsyeja që pse djali im nuk e la me shku të nesmin prap. Ajo filloi debate sa arriti një mesazh familjarëve të vet, hajdini urgjent këtu. Dhe ato me sekonda arritën në shtëpi. Unë nuk dija asgjë. Burri ishte shtrim, ata nuk dishim asgjë. Djali nuk dinte asgjë. Vetëm kur i pashke dera, hapa derën, miran me forcë derës dhe filluan me bërtitme, me fjalor të pis, që si them do të tashin se jam kështu. Dhe i than gocës vet, dil jashtë. Po gati, hes për para nesh, me çdo gjë dhe hes për para. Atëherë burri im ra për toku, s'është i smur, zua. Unë se telefonin për një video, që ta kem për provë në polici, a i më kap dorën, më tërhej dorën me forcë, më merë telefonin, ja jep të shoqes, dhe shoqja e mbron dhunën e burrit vet, loz me telefonin tim, në atë kohë unë arritja marë telefonin, dalke rruga dhe i bëj një foto duke ma marë gocën e vogël me forcë, me dhunë. Goca vetëm shikonte. Kjo situatë nuk është normale, zonjë. Përpara se ta filmonin, ju duhet kishit thirrur me njëherë policinë e shtetit të mbrinte në banesë. Nusja juaj ishte e lirë, ti thoshte që përderisa unë nuk jam e lirë për të shkuar për të vizituar shoqen time, nuk ishte pse merrte familjarët e saj. Ishte e lirë të ikte nga familja juaj. Do, kishte plane, kishte dhunë, nuk e kuptoj çka kishte. Më fal, ajo vërtet kishte presion, kishte plane siç thoni ju. Po shkonte tek ajo familja që mund të jetë dhunuar, që nëna e saj dhunohej. Ti thua që në shtëpinë tuaj ajo trajtohej shumë mirë, që djali juaj i bënte të gjitha dhe kishte ndihmë. Atëherë pse do largohej për një incident kaq keq kuptimi me bashortin? Nuk e di. Këtë nuk e di, arsyeja mua. Mos ndoshta nuk e ndjente vetë rehat në shtëpinë tuaj, e keni menduar ndonjëherë këtë zonjë? Edhe njëherë lutem se... Atëherë mos nuk e kanë ndier veten rehat se një ditë përpara ajo shkoi te komshia. Ditën e dytë nuk e la as djali juaj dhe as ju. Se pak më përpara thatë që ajo vijej përpara televizorit dhe çdo punë të shtëpisë ajo e bënte duke urdhëruar juve.
Mos e ndjente pak veten të përdorur. Me pak fjal nuk e... Nga ju, jo, nuk, duke e urdhruar si nuse djali... Ishte... Ajo nuk e kishte menjen me jetu me hec për para me këtë jetes. Ajo në përmjet celularit, ajo nuk e di se shkush me qa komandosh me celular. Ajo nuk bënte një pun. Unë i thoja, jetu bo darkën, ajo ishte në telefon. Kur u futja unë brënda bënte si ku bënte gjellë. Ajo ishte me celular. Po mirë, çështja e telefonit ka qenë atyre, më dëgjo pak zonjë. Çështja e telefonit ka qenë edhe atyre kur jetonte në shtëpinë tuaj, por çështja e telefonit është shumë shqetësuese edhe sot, se ju thoni që ajo sot është një përdoruese e rregullt e TikTokut dhe madje në TikTok nxjerr edhe vajzën, gjë që babai, djali juaj, nuk arrin as ta takojë të bijën, ndërkohë që ajo e shfaq në TikTok, që mund të jetë një rrezik shumë i madh për mbesën. Po, ajo sa iku nga këtu? Po. Hapi TikTokun, nxorri veten e vet, e din vet, t'japi përgjigje për veten e vet, s'm intereson. Fëmin, pse e nxjerr në TikTok? Dhe tre TikToka ka hap, jo një, po tre TikToka me foton e fëmis. Tani, TikToku është hapur në emër të mbesës, apo në emrin e saj? Në emrin e saj dhe në emrin e gocës. Të dy. Pra, edhe në emrin e vajzës, ajo ka hapur TikToku e shfaqer pasere vajzën. Me dy emra, edhe dveti dhe gocës ka hap TikTok dhe aty ven fotot e fëmis në TikTok. Për te, ecë jakeve që ju keni bërë, qoftë me njësinë administrative, qoftë edhe me policinë e Durrësit dhe jo vetëm, edhe me policinë e shtetit këtu në Tiranë, unë e di shumë mirë ecë jake tuaja, do doja të ndaloja për para se dalim edhe tek se si ju keni bërë përpjekjen si gjyshe për të atakuar mbesën tuaj me shumë të drejtë, ajo një edhe kodi familjes do flasi avokatja pak më vonë, por edhe djali nuk mund të takoj dot vajzën e tij. A ka një shpjegim nga ana e nënës së vajzës, nusës tuaj, që përse dy vjeçarja nuk e takon babain, por dhe ju si gjyshër? Nuk e di në qoftë se kam zonjën, me sa duket të shkëputur lidhja drejt për drejt me të. Duhet të rivendosim edhe njëherë kontaktin me zonjën. Eri marim, derisa të vendoset dhe ta rimarim edhe njëherë zonjën, atëre e merr fjalën Teut, jemi pikërisht në këtë moment që zonja ka ikur nga banesa, kanë ardhur familjarët e saj e kanë marrë me forcë. Zonja në fakt ka bërë gjitha përpjekjet, qoftë në njësinë administrative, me sektorin e mbrojtjes për të drejtat e fëmijëve dhe dhunës në familje, qoftë edhe me policinë e Durrësit, por duke qenë se policia e Durrësit ka qenë pak e ngathët për sa i përket edhe iniciativa që duhet marrë, zonja ka mbritur deri në Tiranë, deri në Ministrinë e Brendshme dhe në Drejtorinë e Përgjithshme të Policisë së Shtetit. Pra, është përpjekja e një gjyshe për të takuar mbesën, sepse nuk mund vendosin nëna për takimet që vajza dy vjeçare duhet ketë me babain, por dhe me gjyshit. Aq më tepër që shfaqja e kësaj zonje pikërisht në TikTok së bashku edhe me fëmijën, ekspozimi dhe ne dim shumë mirë rreziku nga rrjetet sociale ka bërë që kjo gjyshe ta denoncoj live dhe drejt për drejt në këtë studio. Atëherë merre fjalën për ta komentuar dhe më pas e rikthehemi me zonjën. Faleminderit, e dëgjova me shumë vëmendje. Ka kontradikte në ato që ka thuen, se diku thuhet që e kanë marrë prindrit e vet me forcë, në një moment tjetër thuhet që ajo i njoftoi vet për në momentin kur pa që nuk e lejuan. Me forcë kanë hyrë familjarët e saj. Po, por duke thënë që nëna, babai, njoftuar për shkak se nuk e lejoi të shkonte te komshia si shkoi një ditë më herët. Megjithatë, këto janë detaje të cilat nuk i hyn thelbit të kësaj çështje shumë në interes. Interesi më i lartë është fëmia në këtë moment, dhe ky fëmijë që të ketë një interes dhe të jetë i rritur mirë psikologjikisht, emocionalisht, duhet që të ketë kontakt me të dy prindrit si fillim dhe masandej edhe me gjyshit, siç edhe ju ja cituat qartë, që gjyshreve ja u njeh edhe kodi familjes të drejtën për takimin vetjak me fëmijën, pavarësisht nëse kjo martesë ka marrë fund apo jo. Ajo që duhet të qartësohet është kjo zonja ka 8 muaj që është larguar. Në këto 8 muaj ka ndaluar dhe bashkëshortin e vet, babain e fëmijës ashtu edhe gjyshit për të takuar. Në këto 8 muaj këto përpjekje për cilën arsye nuk kanë ecur në një drejtim dhe kur i kemi 8 muaj, prezumohet që martesa e ka humbur qëllimin për cilin e shkruar dhe realisht de facto është zgjidhur. Në këto kushte, zgjidhja më e mirë është kur të gjitha këto instanca nuk e kanë vënë në përdorim, të gjejnë një mënyrë apo një zgjidhje që fëmia të takojë babain së pari dhe masante dhe gjyshrit, atëherë këtyre u lindë drejta që t'i drejtohen gjykatës me kërkesën padi për zgjidhje martese, por ajo që kanë një ligjë. Është bërë kërkesa e padisë dhe pritet nga momenti në moment të shpallet edhe data e seancës së parë të pajtimit. Po, ne dimë se sa zgjasin proceset gjyqësore.
fetësore. Qartë. Por ligji njeh edhe një element tjetër që është sigurimi i padisë. Pra, këtyre prindër kanë të drejtë që deri në momentin që gjykata të shprehet përgjigjen e martesës, ti drejtohen po të njëjtës gjykatë, po të njëjtës trup gjyqësor që e ka, me një kërkesë për sigurim padije në mënyrë që deri sa të jepet drejtim dhe vendimi të marrë formë të prerë përgjigjen e martesës, babai dhe gjyshi të kenë të drejta dhe detyrime mbi fëmijët, ashtu siç do kenë të drejtën për të takuar dhe të caktohet edhe një detyrim ushqimor. Megjithatë, marrëdhënia duket shumë toksike. Çështja është që babai po t'i afrohet të vajzës apo bashortes së tij, ndoshta në atë familje ku patjetër, ndaj them që duhet të bëjë një sigurim padije. Dhuna është ekzistuese sipas gjyshes së fëmijës, atëherë edhe frika ekziston, ëh? Po, janë raste problematike si ky shumë të tjera që ndodhin në përdyert e gjykatave. Po më besoj që ky element i sigurimit të batisë ka dhënë një zgjidhje, se ne e dimë se sa zgjasin proceset gjyqësore. Dhe gjatë kohës që një zgjidhje martese, divorci shkon deri në 3 vjet, se ka arritur deri në 3 vjet, nuk mund të lejojmë që këta prindër apo dhe krushi që kanë konflikte kaq të mëdha të bëjnë një takim me fëmijën se normalisht mund të bëjnë pas administrative zonja Teuta, marrin masa sektori mbrojtjes së të drejtave fëmijëve duhet marrin në dorë, pra. Patjetër, duhet marrin masa, por në shumicën e rasteve kanë rezultuar si inekzistente. Nuk e kanë dhënë një drejtim zgjidhjes. Kanë për shumë arsye. Dikush një vdikët, dikush është i zonës, etj. etj. Ndaj zgjidhja më e mirë mbetet të drejtohesh gjykatës me një kërkesë për sigurim dhe marrjen e masave të përkohshme derisa të jepet një drejtim apo vendim përfundimtar të zgjidhjes së kësaj martese dhe gjykata të vendos për përgjegjësitë prindërore të fëmijës. Megjithatë, derisa të shkojmë tek sigurimi padisë dhe për t'ia përcjellë këtë zonjë që me sa duket duhet të ketë një avokat mbrojtës. Po, është sigurimi padisë del në 5 ditë, nuk zgjat. Do me thënë, edhe sa do që të shkoj seanca e parë, që është përgatitoria apo seanca e pajtimit, masat për sigurimin e padisë që janë masat të përkohshme, në momentin që depozitohet kërkesa në gjykat, del brenda 5 ditëve. Pra nuk është një kohë gjatë. Nuk e kuptoj, kur ngrihet në këmbë policia e shtetit, kur ngrihet në këmbë njësia administrative, unë nuk e kuptoj ku i gjejmë forcën këto nëna për të mbajtur peng një fëmijë 2 vjeçar pa dëshirë për takuar babain. Sepse ato ose në qoftë se ka element të tjerë që zonja i trëmbet që takimi i 2 vjeçarës me babain mund të jetë problematik. Mund të jenë nga më të ndryshmet. Ne dëgjojmë njërën anë, por nuk dëgjojmë anën tjetër, se konfliktet janë nga më të ndryshmet dhe interesat janë po nga më të ndryshmet. Ajo që ka dalë dhe ka rezultuar jo e suksesshme, njësia administrative apo policia nuk ka mundur të zgjidhë këto raste për shkak se nënat kanë edhe një farë sigurie kur një fëmijë është shumë i mitur, pra siç është në moshën 2 vjeç, ajo e dën shumë mirë që ai fëmijë nuk mund t'i merret nënës dhe t'i kalohet babait nëpërmjet instancave të policisë. Un kam pasur raste të hershme së fundmi. Kemi ndeshur në komisariat kemi sjell fëmijën e mitur. Konflikti ka zgjatur edhe më tepër. Një fëmijë mitur në komisariat në prezencë të psikologut dhe nuk kemi arritur të gjejmë një zgjidhje. Nuk kemi mundur. Zonja Teuta, unë e kuptoj, por zgjidhja nuk mund të jetë policia e shtetit për të miturit, pavarësisht se në prani është një psikologe. Vetëm se njëri prind, babai ose nëna po nënat kryesisht, i mbajnë peng fëmijët dhe mërit e tyre i kalojnë tek fëmijët. Mërit e dy të rriturve. Po, fëmijët mbeten në shesh betejë nga të dy prindërit. Po do shkojnë në zyrat e përmbarimit. Po, po. Në zyra përmbarimit që ajo i shkakton një traumë, pavarësisht se është psikologu aty. Fëmia mbetet me një traumë. Mjedisi i zyrave të përmbarimit është e përshtatshme për fëmijë të kategorisë ku prindrit duhet të takohen me fëmijët. Po në komisariat e policisë dim shumë mirë se si janë ambientet. Janë përpjekur kur të bëjnë disa ambiente, por i thash nuk është kjo zgjidhja. Zgjidhja në këtë rast që konkret ti thua që këto raste janë shtuar së fundmi. Shumë. Ai ke pyetur nënat e këtyre fëmijëve, kanë dhënë një shpjegim pse i mbajnë larg baballarëve ose edhe kundërta. Po, nderuar zëvë që ne i thamë më sipër, ka raste kur nëna nuk ka një siguri nga babai. Mund të jetë i alkolizuar, mund të jetë i dhumbshëm, mund të ketë parë që fëmia ka qenë në ato ambiente ku është traumatizuar nga rastet që kanë pasur konflikte. Do të kështu që babai është problematik. Jo, ka dhe nga ato raste të cilat nëna i përdor, qoftë edhe babai, se ndodhim edhe nga baballarët që mbajnë fëmijët dhe nuk ja u lejojnë nënave, duke ushtruar presion dhe duke ndikuar negativisht, duke i folur keq edhe duke i mbajtur me zor, si më thën, për të mos i takuar prindrit apo prindin që nuk e mban apo gjyshin. U shkëput lidhja me zonjën, por të paktën sipas denoncimit që ja ka bërë dhe unë vetë personalisht kam folur shumë gjatë me zonjën, thash edhe një herë, policia e shtetit, flas drejtoria e përgjithshme e policisë këtu në Tiranë, edhe pjesë e ministrisë së brendshme, policia e Durrësit, por edhe njësia administrative. Të gjitha këto institucione nuk e bëjnë që kjo nën të reflektohet dhe vajza 2 vjeçare të takojë jo vetëm babain, por sipas kodit familjes ka të drejtë ligjore edhe gjyshrit për ta kërkuar. Ose kjo zonjë po fshet diçka ose në qoftë se është kështu si e tregon zonja, atëherë të gjitha këto struktura duhet kishin bindur një vajzë e cila aktualisht është 24 vjeçë, nënë një vajzë vetëm 2 vjeçare. Po.
duhet të kishte ndodhur dhe bën edhe që shpesh instancat e kanë kryer detyrën, i ka lënë 2-3 seanca, i ka takuar dhe mas andej prap fillojnë e njëti problem dhe u detyrohen të shkojnë prap në dyert e gjykatave, në dyert e komisariateve, ndjes apo njësive që merren me këtë probleme. Por i qëndroj dhe më shoja sa që thash që zgjidhja me e mirë është me e marrë një vendim gjykate, në të kundër në na ditët që i ka caktuar gjykata e ka të pa mundur të mos ja qoj. Me zonjën 53 vjeçare thash, kam folur personalisht dhe e di edhe kalvarin e gjatë problematikës nga data 1 shtatore deri në këto momente që flasim nga largimi me forcë i nusës së djalit nga familjarët e saj. Ajo tregon madje dhe ka shumë shpresa që në seancën e parë të pajtimit të rinj të pajtohen, sepse ajo mendon se nuk ka pasur problematika midis tyre dhe nusja së bashku me të voglën të rikthehet në familje, sepse atje thot ka presion, është një familje shumë e dhunshme, u ndi shumë gjëra që mbahen të mbyllura brenda katër mureve të shtëpisë, por nuk e di se si mund të mbahet peng një 24 vjeçare nëse është kështu. Kjo e thash edhe në nisje. Të mos na duket çudi, se po jo, çudi nuk është. Tu i kemi trajtuar. Patjetër, ka pasur raste të tilla ku kanë pasur ndikim dhe presion nga familja origjinës për të mos shkuar tek familja e saj e krijuar tashmë. Por në 8 muaj mendoj se një vajzë rritur do e kishte gjetur një zgjidhje, sidomos në momentet kur thotë që me bashkëshorti nuk ka pasur asnjë problem. Me sa unë kuptova nga historia që tregon Vjera, dhe me sa kuptova nga ajo që ka tregoi, konfliktet mendoj se mund të kenë ardhur nga marrëdhënia e Vjerëris me nusën, sepse thotë rrinte gjithë ditën në ekran, nuk bënte ndonjë punë, bënte punët vetëm kur ne i thonim apo e urdhronim ta bënte, kështu që këto të çojnë në një mendim të shkrondëra diktore me atë që tha, që djali i jemi bënte të gjitha pavarësisht është punës që bënte dhe kujdesej edhe për të voglën e tij. Do të thënë deri në këtë moment nuk e kemi kuptuar se çfarë marrëdhënie kanë pasur çifti. A kanë kaluar mirë? Nuk e di ma do ta marrim përgjigjen sepse zonja është larguar. Ndjekim hapësirën e dytë publicitare dhe rikthehemi një herë në studio. Mbas hapësirës së dytë publicitare jemi drejt për së drejti në pjesën e tretë dhe të fundit lidhemi me zonjën e cila është në një lidhje të drejtë për drejtë nga sukthi i Durrësit. E kam zonjën? Zonjë, të përshëndes. Atëherë nuk është zonja, ju lutem regjia ma konfirmoni drejtë për së drejti e zonjën për të kaluar Teuta, se duhet marrim përgjigjen se si ka qenë marrëdhënia e çiftit. Unë e pyeta disa herë. Zonja ka shumë detaje, edhe pse nusja e djalit, së bashku me djalin nuk kanë pasur një martesë shumë vjeçare, por sa duket dinamikat brenda asaj familjeje kanë qenë kaq të shpeshta saqë dinamikat e bëjnë edhe të pasur, që zonja ka shumë detaje për treguar dhe për ta ndarë historinë e saj me ne. Atëherë pash reagimin zonja Miranda teksa, zonja fliste për traditat, se si duhet ishin traditat, duket si një martesë ngjizur jo mirë, sikur midis dy krushqive fillimisht dhe më pas ka kaluar tek të rinj. Si është puna vis edhe fundit tek dy vjeçarja. Në këtë backgroundin ton kulturor, domethënë shpesh familjarët duan ta gjejnë nusën e djalit në një familje sa më të mirë, sa më le të themi me traditat mira, do më thënë një familje gjinsi që themi, ne, ose gjinsi që thonë këtu në Tiranë. Dhe në rastet kur këto familje, ose këto gjinsi, martesa, janë të shprehet, le të themi me mblesëri, shpeshherë dy të rinj nuk arrin dot të njihen përpara martesës, dhe aq më keq kur në një marrëdhënie çift, sepse ajo që ne thamë është që ne nuk e dim këtu se cila është në fakt raporti midis burrit dhe gruas. Ne dëgjuam vetëm ish vjerën ose vjerën, le të themi. Por nuk ajo e ka bërë denoncim. Ajo e ka bërë denoncim. Ne nuk e dim. Po kushdo që shiko, edhe po e morën palën tjetër, do thotë që Vjera Vjerri më trajtonte kështu, bashorti kështu. Por nuk i lind asnjë drejt të hapi adresa TikTok-u, të hedhi fëmijën dy vjeçare në TikTok. Do kaloj dhe aty, vetëm them diçka vis. Ky rast është tipik i një mënyre se si mund të shkatërrohet një martesë. Një familje nukleare. Pra, bashorti, bashortja dhe vajza e vogël. Sepse nga gjithë biseda ne pam që ka një, do me thënë, janë pikërisht prindrit e vajzës, të cilët, le themi, këngullin ose në çdo hap të vajzës ndërhyjnë, edhe pse vajza është e rritur tani, është e martuar, ka një familje të sajën, janë prindrit nëna dhe babai biologjik që gjithnjë ndërhyjnë, dhe nga ana tjetër mund të jenë dhe vjerrit dhe vjera që gjithnjë ndërhyjnë për mënyrën se si ai edukon vajzën. E fusim në bisedë edhe se unë një zonjë më dëgjon. Zonjë më dëgjon? Atëherë ju lutem, jo, nuk të dëgjoj mirë, besoj se do vendoset shumë shpejt edhe komunikimi me ju. Atëherë, më dëgjon tani?
Ja ta vazhdoj. Kemi, po, ndërkohë që rregullohet kjo. Pra, ajo që dua të them është që çiftet, djali dhe nusja duhet të lihen rehat, të qetë edhe ku gabojnë. Janë dy prindër që kanë sjellë në jetë një vajzë dhe martesa është e tyre, marrëdhënia është e tyre. Dhe këta gjyshrit, qoftë edhe prindrit e saj biologjik të nusës apo të djalit, shpeshherë me ndryrat e tyre vetëm me e shkatërrojnë dhe nuk ndihmojnë në ndërtimin e një martesë. Padyshim, po kur ti vendos të bashkëtohesh me vjerrin tënde. Po, dakord. Dhe bashkëtesa në vjerri ka disa rregulla. Po, ka disa rregulla. Vis pa shkuar tek, domethënë vjerria, sepse përsërin e shkum te vjerria. Le ta shohim në suazën më të ngushtë, burri, gruaja dhe vajza. Kaq na intereson. Ky është thelbi. Pastaj çamë ndon vjerri, babai, janë gjëra. Më fal, djali bashkëshorti ishte gjatë gjithë kohës në punë. Dhe pjesën e paradites, e reja e kalonte me vjerrit e saj, dhe kishte rënë dakord për të jetuar me dy invalidë. Sepse nuk kemi vetëm, ne kemi parë dhe në këtë studio kemi trajtuar shumë raste ku bashkëshorti jeton në emigrim dhe nusja e shtëpisë. Jo, nuk është ky rast. Jeton, nuk është ky rast, po kemi parë tash. Po kjo nusja që jeton gjithë kohës me vjerrin dhe me vjerrën dhe që nuk ka bashkëshortin aty, domethënë rastet janë të pafundme. Duket hapur që nuk ka. Po dikush do punonte në atë shtëpi, zonja Miranda, 8 orashi, 10 orashi i punës. Edhe gruaja do të punoj. Po pasi është e vërtetë që as bën gjellën dhe atë që tha dhe zonja që nuk kujdeset për vajzën e vet. Ka ca nëna në Shqipëri që janë mahnitur pas rrjeteve sociale dhe kalojnë gjithë kohën e tyre në Facebook dhe në TikTok, që për mendimin tim është një kazan llumi ku ti mund të gjesh video pafund. Të njerëzve pa pikë, karakter, identiteti, që s'mund të mësosh asnjë gjë, që janë video denigruese, që nuk kanë asnjë farë edukimi. Domethënë është një gjyrizë aq i ndotur ky TikToku, dhe pam edhe rastin ku një ere humbi jetën për shkak të një video në TikTok. Jam e mendimit që më njëherë duhet të merren masa dhe të ndërpritet TikToku në Shqipëri, sepse jemi një shoqëri edukuar keq. Me nëna që kalojnë kohën vend ta kalojnë me fëmijën, duke rritur fëmijët e tyre kalojnë në TikTok, duke u marrë me video. Pastaj është çështja e që thatë ju e transmetimit të fëmijës së saj që është 2 vjeç, që ka hapur, domethënë account në emër të vajzës, që është ende e mitur. Ka shumë po edhe ekspozimi në rrjet sociale, në TikTok të një fëmije. Kur ti nuk e lejon babait ta takojë. Një nën mund të ketë këtë manim për të, sepse është e kënaqur do të tregoj fëmijën e vet, po kur ti realisht pengon babain e saj që takoj fëmijën dhe nga ana tjetër e hedh të fëmijën në rrjetet sociale, domethënë në momentin që e ke hedhur atje te në rrjet në TikTok, ti e ke bërë atë aset për të pasur lloj-lloj domethënë le të themi shulmi kibernetike kështu me radhë. Kështu që është shumë e rëndësishme nëna që rrisin fëmijë, nëna të reja, të kalojnë kohë duke prindëruar. Domethënë prindërimi është shumë i rëndësishëm. Të mos kalojnë kohë në rrjetet sociale, sepse shumë kohë kalon me rrjetet sociale, duke lënë më njan edhe marrëdhëniet në familje, por edhe rritjen dhe edukimin e fëmijëve të tyre. Mendoj që ka keq funksionuar drejtoria vendore Durrësit, sepse nuk ka mundësi që pas 8 muajsh një nën e cila është e tha dhe vetë është me aftësitë kufizuara të vinë në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit për të gjetur zgjidhje. E para, njësi administrative nga është zonja, ka një strukturë të posaçme, por më shumë bashkia Durrësit, që është sektori për mbrojtjen e fëmijëve, janë punonjës sociale ose psikolog që duhet të bëjnë gjithë evidentimin e rasteve të tilla të fëmijëve. Në momentin që ka ardhur në Tiranë tek drejtoria e përgjithshme e shtetit, do thotë që nuk ka funksionuar as sektori për mbrojtjen e fëmijëve dhe nuk ka funksionuar as drejtoria e përgjithshme. Kështu më ka treguar zonja, nuk ka funksionuar. Pas 8 muajsh, se hajde të themi janë 8 ditë, 8 javë, po 8 muajsh dhe me të drejtë babai biologjik, djali 34 vjeçar kërkon të takojë vajzën sepse është vajza e tij. Dhe këtu dalim në një konflikt tjetër, që kur ka mosmarrveshje, konflikte, procese ndarje, prishje martese, shpeshe prindi që ka fëmijën në shtëpi e shikon këtë fëmijë si plaçk dhe mohon, ja privon prindi tjetër të drejtën për të takuar vajzën, djalin e kështu me radhë, që është totalisht e gabuar, sepse prindi ka të drejtën e tij, djali 34 vjeçar, të takojë vajzën e mitur, por edhe gjyshrit nga të dyja anët, nga të dyja palët, qofshin ata. Kështu që këto raste kur prindrit, nëna, babai, e shikojnë fëmijën e tyre si një, le themi, si një plaçka, apo si diçka që përdorin vetëm për interesat e tyre egoiste,
është për të realisht për të vënduar në kokë dhe duhet të marrin le themi gjykata në këtë rast, nuk e di nëse do të ketë ju folët për një pajtim midis tyre. Jo, seanca parë pajtimit zakonisht është fiktive nëpër gjykata, sepse në shtetet europiane nuk ndodh kështu. Çiftit, nëse merr vendimin për të divorcuar, ka shtete që mund t'i lënë për të reflektuar 6 muaj, ka shtete që mund t'i lënë të reflektojë një vit, dhe mbas një viti mund të merret vendimi dhe kalon në shumë seanca pajtimi, jo në një seancë të vetme. Ne kemi një seancë të vetme dhe aq shpejt e marrim vendimin për të martuar, aq shpejt në nerva e sipër dhe në tension e sipër marrim vendimin edhe për të divorcuar. Sot bëjmë grindjen, hikim nga shtëpia dhe të nesër më çojmë kërkesën për në gjykatë. Pra, sa dimë rëndësinë. Marrim ne shqiptarët edhe vendimet për të martuar. Pra, sensi i masës tek emocionet janë të pamenaxhueshme për të jetën. Jemi pak shoqëri toksike dhe kohët e fundit po e dëshmojmë këtë në të gjitha aspektet. Jo, zota thoja këtë se s'duhet ta shohim kaq zi gjithë gjën që jemi toksike. Jemi, jemi. Ka individ toksik, jam dakord, ka virra toksike, jam dakord. Jemi shoqëri me psikozë, jemi me psikoza. Ka gra dhe nëna të papërgjeshme dhe jam shumë dakord. Siç ka dhe baballar të tjerë. Siç ka dhe baballar të papërgjeshëm që gjithkohon nuk e kalojnë, domethënë janë në shtëpi rrin telefon. Kemi dhe gjyshur të papërgjeshëm, e kemi demonstruar në studion e emisionit po, zemër të hapur. Jo shumë, domethënë tek gjyshrit mendoj që janë tek tok. Gjyshit dhe gjyshet kanë dashuri pafund, falin dashuri pafund. Kan dashuri pafund, por së fundmi kemi parë që ndodhin çuditëra dhe me gjyshrit. Megjithatë, për inat nënës së tyre, pra si është kjo kanë inat nusën e djalit dhe e kalojnë tek fëmia. Por gjyshit dhe gjyshet. Mirë, zonja janë... u tregua e kujdesshme, nuk tha asgjë të keqe në lidhje me nusën e djalit. Madje nga denoncimi që ka bërë në redaksi dhe që ka folur me mua gjatë thotë dhe shpreson, mban shpresa që ajo të kthehet. Të ikë nga familja e saj, se është një familje shumë toksike, me shumë dhunë brenda familjes, me shumë problematika brenda familjes, madje nëna e saj dhunohet dhe prandaj ajo ishte ftohtë në marrëdhënie me mua jo thotë, por me vjerrin e saj, me bashortin tim ishte, se si duket ndoshta figura e babaj, në ato familje sjell edhe ato ftohtësinë e nusës së djalit me vjerrin, se zakonisht nuset e djalit shkojnë më mirë me vjerrin sesa me vjerrën. Vjerrin sepse ka atë figurën le të themi atërore, ke më shumë respekt, mendohesh dy herë kur do t'i flasësh vjerrit, po flas pak si nuse, domethënë. A mendon se të drejtat e nuseve shqiptare së fundmi ndoshta edhe abuzohet me këto të drejta të lirisë së tyre, duke lënë më një anë edhe detyrat që mund të kenë si bashorte, si nën, por edhe si nuse në qoftë se vendos për të bashkëtuar me vjerrit. Po, domethënë unë jo gra në karrierë që merren edhe me punë të shtëpisë, edhe lajm, edhe fshin, edhe bëjmë. Të gjitha ne apo jo? Të gjitha ne. Edhe e kurosim, edhe bëjmë ato punë të shtëpisë dhe nuk u shturb, domethënë kjo që ton me vjerrin me vjerrën. Ne bëjmë për fëmijët tan, ne bëjmë për familjen ton, sepse domethënë kështu jemi rritur, e kemi pak në traditë. Dhe un jam pak tradicionale te kjo pjesë. Mm-hmm. Por shok e pashë miratove shumë nga gjërat që tha zonja. Miratoje me gjestet e tua trupore miratoje disa. Jemi shumë e veprimeve dhe eksperiencave tona. Un jam rritur në një familje me nuse dhe me dhëndur në përshtëpi dhe po ashtu aty ku jam tani, edhe pse aktualisht jetoj vetëm me bashortin dhe me dy vajzat e mia. Nuk e perceptoj dot, domethënë që të jetoj me vjerrin dhe vjerrin gjithkohës, se kjo përsëri është një çështje tërësisht personale, por ama mendoj që ca tradita duhet t'i ruajmë se kemi të mira. Uh-huh. Dhe përsëri për shkuar tek nënat. A ka nëna të reja të papërgjithshme ka plot e vit, sepse e shohim nëpër kafe ku ulemi, një fëmijë që është vetëm 1 muajsh apo 2 muajsh, nëna ja lë telefonin diku ja vendos mira dy të karroca dhe fillon muhabetin me shoqen, dhe një fëmijë 2 muajsh rrit një orë gjysmë në telefon, është shkatërruese. Do të thënë mua kjo më mjafton për të treguar që kjo nën duhet. Në fakt specialistët thonë nga 0 deri në 2 vjeç telefoni nuk duhet jetë 0 tek fëmijët nga 2 deri në 4 rreth 15 minuta dhe kështu fillon edhe shtohet pak minuta deri në një moshë që ai të fillojë të kuptojë përdorimin e telefonave celular. Vetëm Levis po them që disa vajza e kanë marrë këtë lirinë, liri dhe nuk, domethënë e ngatrojnë lirinë me përgjegjshmërinë, lirinë me përgjegjësinë si bashorte, si nën, si nën e fëmijës mitur, domethënë. Patjetër që do kalosh edhe shumë sfida, sepse është një familje re, mbase do kem probleme financiare, siç shfaqen dhe siç përplasen shumë çifte të reja. Po ka edhe raste, jo për rastin konkret që të na ndjej zonja, sepse ajo tha që vërtet janë dy invalid, por un jam një invalide ndoshta më e reduktuar dhe kam qenë gjithmonë në shërbim edhe të bashkëshortit dhe un i shërbej edhe sot e kësaj dite derisa djali është 34 vjeç dhe nuk e kam martuar në një moshë të hershme siç ndodh në për familje të tjera që të sillin një nuse djali
invalid dhe të shërbej ajo pastaj dhe të kthehet në shërbyse të këtyre dy invalidëve. Të paktën nuk ishte ky rast konkret, por ka edhe gjëra të tilla. Të martojmë djalin, por cilë një nusë djali për të na shërbyer. Jo, Marigon e kemi, domethënë, nuk ishte vetëm një komedi ajo, ajo ishte historia shqiptarëve që ti martojnë djemtë e vegjël për të sjellë nusën për të bërë punë të shtëpisë. Mirë, po ky nuk ishte rasti. Jo, ky nuk ishte rasti, sepse nga gjithë diskursi zonjës ti mund kuptoje që ajo, domethënë, ishte një grua zonjë, fisnike. Ama ndonjëherë thash kjo ndryhyra tepër te e krushkut, e vjerrës, e nënës, në një marrëdhënie dhe nënës biologjike. Mendon se i ka munguar familja e saj e origjinës, nëna, babai, se tani po të lind vajza për herë të parë, po të bën gjyshe, edhe ajo ka nevojë sepse po bëhet prind për herë të parë, për prezencën e nënës, dhe ajo thotë, nuk të vi dot se ti e nje babain tënd, tani edhe kjo është pak e tepërt. Kjo është dhe me të drejtë zonja mund të ketë pikasur probleme që lidhen me sjelljen, me le themi marrëdhëniet babe bi, domethënë në familjen ku ajo ka marrë nusën dhe për këtë arsye tani thotë që ata ishin janë kështu apo ashtu. E provojmë edhe një herë zonjën nëse kam në këtë lidhje, të shpresojmë që kësaj radhe zonja të na dëgjoj qartë. Përshëndetje edhe një herë zonjë. Kemi të pamundur regjia këtë lidhje të drejtë për drejtë me zonjën, për sa i përket edhe mos prezencës së saj në këtë studio, megjithatë na mjaftoi që shumë minuta që zonja ndonjë në transmetim të ketë treguar atë çfarë ka dëshëruar. Në të kundër do bëjmë edhe një tjetër emision. Nuk të dëgjojmë zonjës, të dëgjojmë ne. Më lejo pak lutem, vetëm pak. Është ajo çështja që ata i bën familja vet. Familja vet i ka thënë që po shkove edhe një herë në shkencë, nuk di. A mund të pasjaroj dikush zonjën nga regjia që nuk kuptohet asnjë fjalë e saj, kështu që ne do të mundohemi që një ditë tjetër zonjën ta kemi duke ardhur fizikisht në studion e emisionit me zemër të hapur, se kemi pamundur të lidhemi drejt për së drejti, ajo për shkak të invaliditetit nuk mund të udhtoj nga sukthi në Tiranë, por gjithsesi të paktën mesazhin e ka marrë ditën e sotme nga kjo studio. Ta sjaroj dikush që nuk e dëgjojmë dot, ajo do të shprehet, por nuk e dëgjojmë dot. Ndoshta në emisionin tjetër mund bëjmë edhe ballafaqimin me nusën e djalit. Mendon se do na shërbejë një ballafaqim i tillë në studio? Patjetër. Patjetër. Një proces ka dy palë. Okay. Të gjithë kanë të drejtë të japin mendimin atë të bëjnë argumentat e tyre dhe të mbrojnë atë që i ka çuar në këtë situatë. Okay. Dhe për të ndihmuar revis shumë familje nukleare ose familje të përbëra, pra që jetojnë me le të themi vjerrin shumë familje të reja për ndihmuar shumë marrëdhënien në çift, sepse ju e that, domethënë jemi një shoqëri toksike, unë do të thoja që jemi një shoqëri që nuk dim ta menaxhojmë konfliktin. Po shoqëri me psikologë. Nuk flitet shumë, domethënë së fundmi. Është një probleme sociale pafund që gërshetohen, probleme financiare, probleme brezash, pra një 70 vjeçar që nuk kupton atë nusën e djalit 24 vjeç, ajo ka një botë të sajën, ai ka një, domethënë ka një tatan të vetin, se vjera një 53 vjeçare, po flasim për gjithësi. Do të thotë që është një kohës. Në rregull, 53 vjeçare sot. Po raste, domethënë ajo është një vjerë re, po ka dhe vjerë dhe më të vjetër në moshë. Domethënë ndonjëherë kjo lufta e brezave midis mentaliteteve është shumë e fortë, shumë përplasëse, shumë antagoniste dhe ajo që duhet gjithmonë duhet të kemi dhe të apelojmë është që fëmijët të mos bëjnë viktima. Një fëmijë 2 vjeç të mos jetë le të themi ping-pongu i një marrëdhënie të tillë ku babai biologjik nuk e takon dot vajzën e tij. Domethënë babai biologjik është babai biologjik. Duhet të rendesh ja, gjitha institucionet e Tiranës, ligji ka 8 muaj dhe nuk ka parë djalin e tij vajzën në këtë rast, po kemi trajtuar edhe raste kur s'kan parë fëmijët djalin ose njërin nga fëmijët. Domethënë kjo është e papranueshme. Dhe të gjitha ato nëna rebele ose ata baballar që janë autoritar duhet ta kuptojnë që fëmin e kanë sjellë në jetë të dy dhe është pronë të dyve dhe duhet ta le të themi ta përndrojnë ta kemi me nusën e djalit në këtë studio mund të hedhë dritë mbi raportet e çiftit të ri pavarësisht se zonja thoshte që çifti i ri ka shkuar shumë mirë me njëri tjetrin e kam kuptuar më pasi ajo është larguar që djali kishte pak kënaqësi por nuk ja kishte shprehur prindërve por ndoshta edhe nusja e djalit mund të ketë pak kënaqësi edhe për vjerrit e saj por edhe për bashortin. Nëse çifti ka shkuar shumë mirë, është vetëm faji i tyre dhe i prindërve të saj për këtë. Mirë, çdo tjetër arsye e kësaj të rrezë, të paktën babai duhet të takojë fëmijët.
Dhe pastaj do të jetë e drejtë dhe mos e le themi ka totalisht të drejtën e tij hyjnore, biologjike, ligjore për të takuar asaj çfarë mund ta thotë vet zonja, nëna e 2 vjeçares. Patjetër. 24 vjeçare. Nëna mund thotë edhe çuditëra në këtë studio. Nëna mund sjell versionin e saj për të drejtën e tij legjitime, ja jep kodi familjes, e drejta familjes që ai të takojë fëmijën e tij, domethënë vajzën 2 vjeçare në këtë. Plus është edhe e shëndetshme për një vajzë 2 vjeçare që të ketë edhe figurën e nënës por dhe figurën e babait. Aq më tepër nëse janë vërteta që nëna e 2 vjeçares jeton në një familje toksike ku babai ushtron dhunë ndaj gjyshes, imagjinoni domethënë të jetë edhe kështu e vërteta e asaj 2 vjeçare. Vis prindrit i duan të dy, fëmijët i duan të dy prindrit në shtëpi, menjëherë sapo ikën babai thotë kur do vin babi. Domethënë ashtu sikur të thotë kur do vin mami. Prindrit duan, fëmijët duan një ambient social familjar sa më të ngrohtë dhe patjetër që duan prezencën e të dy prindërve të tyre. Megjithatë duan marrin sa masa teut për sa i përket edhe ndalimit të ekspozimit të 2 vjeçares në rrjetin social TikTok, se edhe kjo është pastaj një element e veprës penale. Patjetër është vepër penale e cila ka sanksione, dhe nëse është nëna vet ajo që e nxjerr, jo më pak rast ditë më përpara u bë buj ku një gjyshe nxirrte në TikTok, ajo më shka sepse kështu që është vepër penale. Ajo gjyshe së bashku me djalin edhe me që nuk lejonin nënën biologjike të takonte djalin se emisionit me zemër të hapur, e cila ka pasur një luftë madhe me rastin e Natashës edhe të Eglës në studio për kujdestarin fillimisht, por kur babai dhe gjyshja morën kujdestarin e pam se çfarë ndodhi në rrjetet sociale. Për të mos folur për lumin që gjyshja kishte dhe përdorte për atë fëmijë, domethënë fjalorin brutal edhe që vjen e tjera vjen nga radhët e arsimit, si gjyshja ashtu edhe nëna. Kjo ishte ulërice, domethënë unë nuk e di po të isha në vendin e asaj nënës, se të kisha një fëmijë të tillë që unë mos e shikoja dhe gjyshja të ma trajtonte ashtu dhe të ma çonte në atë gjyrë TikToku, do të ishte një. Çiko, atë fëmijë unë e kam njohur që nga mosha 4 vjeçare dhe ai sot aktualisht është 10 vjeç. Problematika që prokuroria i ka pasur në dorë për ta zgjidhur dhe për ta parandaluar atë çfarë ndodhi me Natashën, me Dbirin, me Nipin, por edhe me nënën e 10 vjeçarit. Kemi qenë në këtë studio dhe unë kam parë fashikullin e prokurorisë dhe jam habitur si për nënën e 10 vjeçarit, ashtu edhe për gjyshen edhe për babain. Dhe nuk e di se si ajo gjyshe dhe ai baba ka marrë kujdestarin e atij fëmije dhe prokuroria, domethënë nuk ka marrë asnjë lloj mase, çështja shkoi në gjykat, kujdestaria i takoi gjyshit edhe babait dhe nuk e di domethënë se si për mua ai fëmijë ka një problematik shumë të madhe dhe trauma shumë të mëdha. Këtu kemi qenë në këtë studio 5 vite më parë dhe kemi bërë maraton emisionesh të përballë me njëri tjetrin, saqë unë jam detyruar të nxjerr edhe gjyshen jashtë kësaj studioje. Si të rallat herë që kam bërë me personajet e këti emisioni. Mirë, ju falenderoj zonja Miranda që ishe në këtë studio, falenderoj edhe avokaten Teuta Shkëmbi që ishte me mua, falenderoj edhe zonjen me të cilën nuk u lidhë më në këtë transmetim të drejt për drejt, duke i premtuar që mund kemi një emision të dytë në qofse ajo do të jetë pranishme fizikisht në studion e emisionit me zemër të hapur. Faleminderit mirë që na keni ndjekur ditën e sotme, kemi qenë live në televizionin News 24, në Radio News 24. Faleminderit për komentet tuaja në rrjetet tona sociale në lidhje me temën e ditës në Facebook dhe në Instagram, na gjeni emisionin me zemër të hapur, aty mund bëni dhe denoncimet tuaja për të bërë pjesë e kësaj studio, keni numrin e celularit dhe atë fiks në dispozicionin tuaj, të gjitha platformat mund të na shkruani WhatsApp, Viber, Messenger, me një redaksia emisionit me zemër të hapur do t'ju përgjigjet në kohë rekord. Të gjithë ju që nuk jeni përdorues i rrjeteve sociale mund vini fizikisht pranë zyrave tona, ndodhemi lagja Lidhemi, ish uzin autotraktorëve në zonën e Shkozës pranë banesave sociale. Ndërkohë emisionin e plotë jeni pas pak të hedhur në kanalin ton zyrtar në YouTube. Kjo është faqja jonë zyrtare që shfaq regjia në këto momente. Klikoni tek emisioni ditës, por dhe tek emisionet tona ndër vite. Bashkë ndajemi këtu të nderuar miq për të ritakuar nesër në mesditë. Deri atëherë, mirë u takofshim.